Spartak Ngjela paralajmëron zhvillime surprizë. Moska dhe Beogradi janë në një gjendje të rëndë. Avokati Spartak Ngjela ka dalë me një reagim pas përfundimit të zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fitores së Joe Biden. Ngjela shkruan se Trump i kundërshton zgjedhjet pasi sipas tij ju trembet proceseve gjyqësore ku është përfshirë dhe që deri më tani e ka mbrojtur imuniteti si president. Ndërkohë nga ana tjetër shkruan se Moska dhe Beogradi rus janë trishtuar nga humbja e Trump. Ja dhe postimi plot. Mënyra banale se si po sillet presidenti Donald Trump pas humbjes së zgjedhjeve presidenciale të 3 nëntorit, zhokon që mendon se e ka bindur se ai ka qenë rrezik për Amerikën dhe për gjithë botën. Po pse po sillet si një i çfuturur menderisht presidenti në humbje Donald Trump, çështja nuk është vetëm tek humbja. Trump tani po rrezikon burgun dhe kjo është pika qendrore e nxehtësisë së tij mendore që po e çon deri në këtë çthurje psikike.